Aurora. Përshëndetje Astrid, mirë se erdhe. Përshëndetje. Faleminderit shumë që ke ardhur. Me për emisionin. Faleminderit shumë. Për dalin ATV. Oh, faleminderit. Lutem, u bashko këtu në mes ku të duash. Faleminderit. Janë emisionet e mia të para në ATV. Edhe ndër mysafirët e parë, kështu që po shpresoj kam karierë shumë e gjatë. E jotja. Karriera është e gjatë, 14 vite. Unë thash edhe për juve një jetë të tërë me gazetarinë. Pa dashur që të komentoj për moshën, ju me thonë që je plak, po... Edhe jemi plak. Edhe jemi plak, po edhe plak e ako atletit në vetë. Edhe jam plak. Edhe jam plak, po edhe une me këtë 14 vjeqare në punës, ashtu punin e pak. Astrid, si ke qenë këto ditë? Mirë. Mirë krejt? Ty bo punë të zakonshme, me Blitz, me portalin Gazeta Blitz, me debate, dhe ka pak ty e tu, natyresht. Sigurisht. Dhe edhim që shikuesi, je prezent të shikuesi, të qytetarët, po thuaj se për natë, duke diskutu për temat ndryshme, që në fakt nga preokupojnë gjithve, edhe nga prekin gjithve, andaj se cila analizë ose mendim e ka atë peshën e vetë. Edhe nga njëherë njeriu në disa raste mund të ngutet, sidomos në transmetime të drejtë për drejta, apo kur janë çështje madhore për vendin, e prekemi, nga njëherë mund ngutemi edhe të themi diçka që më vonë kishim thonë, a kisha mujt pak me ndryshu qështo. I shefti më pas intervistat, mendimet, analizat për temat të ndryshme, kam fjallën. I bjen pishman në iherë për diçka? Të thonë? Një milion sane. Nëse nuk ngutemi, nënkupton që nuk jemi njerëz. Nëse nuk reagojmë si njerëz, i bjen që jemi e kuptojmë atë punë strikte dhe si me qenë robot. Kështu që në 20 vjetë pune, dikun, për 100 gjëra mund t'jem pishmën, që i kam thonë, por asë njëherë për faktin, asë njëherë nuk jam pishmën për autenticitetin në reagim, dhe e di që asë njëri në këto 20 vitet e mija nuk është dëmtu dhe nuk ka pësupi me e. Pishmën, ka njëherë dhe që jom dollë në mëngjes. Që i dollë në mëngjes, pëse? Por se jeta është e tilë dhe thash, dikush i cili ka, ta themi ka, mës t'jepi epitete qëfar do qovë vetës, po dikush i cili paras gjithash është njeri në punë e ti që i bën, edhe në momente caktuara thot pse e bora kitë punë, ndonë se ke pas qëllimin më të mirë, po pse e bora kitë punë. Po sa qesh shpesh kur e shetë që këthimi i asoj që e ke bërë shumë maj vogël se që e ke pritë, to e në konë në faza pak ma tërshme, tash kam pritje ma të voglën nga shoshënia, edhe ma shumë kom obligime ndaj vetës, po pishman, balaj, ka njerë më dhime qëtëtarë të Kosovës, se po mduke që shumë po nashikojnë, edhe shumë po më varën për neve. Mu ka njerë po mërzitet vetja, po mërzitet ekstremisht shumë vetja, po që të profesion e kom, punë e kom. Edhe duke e posë punë, ka njerë thëmë... Jemi pak shëqni e politizu. Ka njerë thëmë, kur më thot dikush ju për cjela më rompi, thëmë, po kina i filma... Na i diqka me këshujem, mës na përcjellë një tonë kohë neve, përsa që është anti-aspogur, më më thojnë, përshojmë emisionin kërë përkëthejmë shpeja, po flajmë me të, me politikë nuk flajat. Definitivisht, jo. Nuk flajat. Nuk flajat. I falenderoj shumë që na përcjellë, natyresht jam shumë falenderus, mës me na përcjellë, as nas këshim i qenë. Po, për përbesoj që petru në kuptimin që si shosni në shta kemi nevoj për me dëgju debatet të tjera, të temave të tjera, të cilat dhëtë në ndikonin edhe në jetën tonë shoshnore, sociale. Po, shumë e përbesoj që shumë kemi nevoj edhe për shta, se me thonë, më pasirë me shku një debat tjetër për dalë bëllë, po me qenë se jemi një emision të këti karakteri ku nuk folet, këtë si shpopojti, ko marrë me shumë dëshirë. Po është e vërtet, shoqëria ka nevoj me pas njështë të informuar politikisht, po është e vërtet që shoqëria ka probleme dhe nevoja për me marrë vesh aktualitetin ditor, për natyrisht kjo shoqëri gjithashtu ka nevoj dhe të merë frym, dhe të mendoj e të jetoj edhe për te politikës, dhe për te problemeve që kemi të maja politike, se me gjithat për te këtyre probleme të maja politike në Kosovë po zhvillohen gjanat e sa tjene interesante, që na shumë nuk i shohim, na nuk i kemi temi me bisedu, po Kosova po ecë shumë ma për para se që na e shohim. Për talon më pas politikën, edhe pse nuk është pyetje politike, por nuk mundem pa përmend me qenë se po bësej ke marrë edhe shumë mesazhe, dhe në fakt kemi pas edhe shumë kolegë tuaj tjerë, figurat të tjera të edhe të ekranit, të gazetarisë në dërvite, që kanë reaguar për rastin e fundit që patët ju në debat me Afrim Cakën.
Keni reaguar edhe ju publikisht. Do më thonë, është një reagim që tashmë e keni bërë, po ajo që kam interesën mua të di është rikuperimi i kësoj, a kishtë ndo një pasoj nga ana emocionale për juve, për familjen, sepse tregua që edhe familja ishte shqetsu, sepse është diçka ndoshta, ose njerëzit që e njohin Astritin për sofër mi e din që nuk është as pak natyre ti. Natyrisht, nuk është, une e kam thonë ato, thash prap se prap, është një reagim, nuk e du, por është një reagim krejtësisht burimor, krejtësisht njerëzor, jo i duhur, natyrisht, po të ishim po në robot, kishim full ndryshe, jo i duhur, po i cili është nëzit nga një akuzë që për mu është, pra është nëzit, nuk e kam nëzit, është nëzit nga një akuzë që për mu është shumë e rëndë. Ndoshta pse jëmë gazetari shumë moti, po jëmë Kosovë, jetojnë këtë vend shumë gjatë. E di se çfarë bjen me apostrofu dikën, vetë pse të teket, se jemi me Serbi. Njerëz kam vdekë për të gjona. Dhe më thonë, edhe janë vra, edhe kanë vra. Jo që vra jun, e unë vra në mukush. Absolutisht ju. Por janë shumë të ronda, edhe reagimi ka qenë spontan, nuk ka qenë i frym. Natyrisht që unë e kom tërheqë disa pigjërave të cati, kam thonë, nuk më bojnë mundi mirë, nuk është karakteri im. Karakteri im është karakteri njeri ju të butë, një karakteri njeri ju tolerant. Po, popli thëtë, nuk është mirë me e ngucë për tej, masës, tolerantin e të butin. Dhe aj ka qenë aj reagimi. Kështë që në pobesoj që nuk ka pas fare të bëjnë, në fakt, asë me personin, janë një, faktin që është një viktimi luftës dhe shprej e këqardhe për faktin që është viktimi luftës, për ka të bëj me një gjuhë e cila është botë toksike dhe e cila sot kër i kemi balafacimet me armiqë të jashtëm, mas paktin a vynë brenda. Për ne një konflikt dhe një përbaltje mes shqiptarëve është mas pakti që na duhet në një betej reale që e kemi me Serbinë, sot të gjesh armiqë me njoni tjetrin, sot të qua është dikënd në Kosovë, si pjesë të armikve është barabartë për mendimin tim me antikomtarizm. Jemi të folë për një situatë kër ne kemi nevojë për me umbledhë të gjithë bashkë në një qëllim të vetëm, të mbojmë Kosovën shtetë dhe shtetë ashtu si duhet, dhe të ndërtojmë këtë shtetë. Pra ndaj po them, unë po besoj që ajë reagim ka me zgju sensin e shoqërisë sa do që një robot, një Astrit i të masnesërmës, do të reagon të ndryshe, do të reagon të ndryshe, por është Astrit i njeri që ka reagu. A kishte një dorë të zgjuar pajtimi, ose një diçka më pas me Zotrin Caka? Unë nuk i kërkoj kërkujt të më zgjuar dorë pajtimi, unë e kam shprej në mënyrën njerëzore, tërheqen e fjallës time, e kom shprej që nuk kjo mënoj që në realitet e kërsnoj dikun, Astrit i dhunë nuk kalon të unë, natyrisht që në dëmbron vetën, po në fundit se cili është në ndërgjegjën e ti të kërkoj falje apo jo, nuk ka marë kërkes falje. Familja më është qëtësushëm, natyrisht nëna më është qëtësushëm, është 85 veqarë dhe është qëtësushëm. Dhe njerëzit kur dalin studio televizive, duha ta kuptojnë që nuk jemi vetëm ne aty, nuk jemi as vetëm ti këtu. Nuk jemi vetëm ne këtu, po e kemi edhe njësa njerëz të cilët brengosen, të cilët hidrohen, e të cilët preken, e të cilët njën të fyër nga gja që mund t'i thejmë ne. Shpesh e harrojmë, por asniherë nuk duhet të t'i kalujmë kufini, se se jeta të regova në debat, edhe unë ju kanë thëmë njëzve gjëra, edhe ata më kanë thëmë njërez, njëzët më kanë thëmë gjëra, por nuk e kam i kalu një limit, i cili shkon në një fazë kur mundësh mundi i pasigur në rrugë, do t'i thush dikush jemi e Serbinë, për mendim, onë ndina i pasigur në rrugë, sepse s'jam. Ndalim pak të nëna, me qenë se e përmendët. Ajo është ajo kritikuesja dhe në të njëtën kohë dhe mbështetja ju të më e madhe? Po është mbështetja i më e madhe, ajo s'po ka qef që po dalë një debat në fishë më faktu. I këmë thonë, mësi shiko këto debatet se tashna, po përplasim edhe kuptu që është natyre punës. Po ajo si një e moshuar e cila është në shpi, i shikon. Edhe saher po dalë kohë të fundja ka njësë më thonë, rridi ali jam më sështy me kërkon. Adim për thëmë, po nëse, atër pëse përshkojën ati? Puna jam është kjo, puna jam është me debatu, puna jam është me argumentu, dhe natyrisht që në momenti që i dalë pëj debatit, për mu debatit nuk e këzistan, nuk e përzi debatin me jetën private, në asë një rast.
kur, dhe ka pas raste të tilla kur me njerëz që kemi debatu kanë dështentu mas debatit me vazhdu debati. Por edhe ka pas raste kur kanë eskalu edhe o kry, me mu, nuk ka debat kur kryet aty, do më nuk kemi qka ne, ne jemi armes, ne jemi njerëz të kësoj shoqërie që po debatojnë mbi bindjet tona rreth një çështje, dhe aty mund debatojmë çfarë do. Pra nuk jemi ndjenë ndonjëherë në rrezik pas debatit? Nuk, dëgjom, unë po besoj që pe vitit 1999, kur u kry fundit luftës Kosovë, nuk ndina e rrezikum në shtetin tim, në mes njerëzve të mi, a ka njerëz këshi, a ka njerëz që mund të lëndojnë ka pas gjatë të në kohës, fatmirësisht... Ka pas edhe kërcënime publike që t'janë bërë. Ka pas edhe kërcënime publike, edhe jo publike, nuk kanë mëri dhejtë unë. Tentoj me jetu jetën synqytari lirë në mesin e njerëzve të lirë dhe cilët e duan lirinë e tyre. Kështë bërzve s'moj mjaunua rrugën, shpresoj që si takoj kur ata. Por, nëse më njeri i butë, naturisht, nderin tim personal, familjar, po dhe dignitetin tim, naturisht që e mbroj. Nuk e pasur këtë punë që vazhdimisht po përmendni dhe është punë edhe në fakt është në përgjithësi fjala publike. Po shumë përgjithësi, që t'jo problemi që unë e ka njerë po mduket në një shoqi që fjala publike është bëhe pa përgjeshme, po e marrë shumë ma me përgjithësi një fjallën publike. Dhe pastaj kur po e merë me shumë përgjithësi fjallën publike, edhe po të vretë ndo një fjallë keshë publike. Kisha pas shef mos më vrom apo, kisha pas shef me qenje njeri i cili bus qesh në fyrje, sharje edhe vazhdon jetën. Nuk jam i till, me qenje i till, besoj nuk isha akon këtë që jam. Për gjithë këto vite edhe gjithmonë... Me të mirat e të qia. Me të mirat e të qia, se gjithdo njeri, pa diskutim, gjithmonë ke nuk e nguru me shprej mendimin tonë për qëpar do teme. Dhe nga njëherë të kjo... Të këto temat politike janë politikanët ata që dinë dhe të hatrohen, dinë besa dhe të të pyesin pse the e këto për mu, ose pse po fletë kështu për subjektin tim politik. Si ki raportet sot, ose ndërvita ka pas në një hatërmbetja ashtë të gjatë, si me thonë vjeqare, që nuk është se keni pas një raport shumë të mirë me ndonjë nga personalitetet prej politikës. Po ne i falenderoj politikanët sa e që në hatërun mu, i falenderoj shumë, sëpse në fakta ata ishtë dasht mu hatrun mu, nuk ishtë dasht me qenë mishtë të mi. Unë i një gjithë politikanë të Kosovës, besoj që gjithë ata në për vite kemi mbajt një raport bazë profesional. Nuk kam pas me ndonjërin një raport ofert personal që të hatruhemi asa ta ndajmeja, asun me ta qatë shumë sa që me thonë mos të ishkojmë njën i tjetrit. Adin, besoj që plët, jo vetëm politikanë, po dhe drejton dërmarjesh, në periudha tjetës tyre, nuk kanë qenë lumtur me faktin që unë jam pjesë skenës publike si gazetar, as pari, si gazetar, por unë po besoj që të gjithë ata, gjatë të rrugës, e kanë kuptu që kur gjë, asë gjë, personalis ka qenë me ta, dhe ka qenë në kuadrët punës time, në kuadrët bindjes time, bini shoqëri që duhet të ndërtojmë, dhe me cënë jam pajtu ata, nuk kam armiq në mesin e tyre. Ka bu ndonjoni ftesë për të bërë pjesë partive tyre politike? Jo, ndonjori, nuk ekziston njëri që së më ka bërë. Nuk ekziston parti politike në Kosovë. Një mend, cilë është ndrimi jetë për këtë pjesë? A me ndonë në një të ardhme t'i futesh politikës kështu për nga brenda? Për tash, adin që është gazdartë ose penzionohen, ose dalin biznes, ose dikur përfundojnë politikë, realisht. Tash, unë nuk penzionu, endë së pëmdu këtë vetja. Me bona i biznes nuk kom bo, pro dikur potencialisht kom e mujtë me përfundu në politikë, po këtë qem t'ju mënu me bo viteve të fundit, është me shty sa ma shumë qatë ko. Veç më s'harroni, kur jëm gazetar, jëm gazetar, kur jëm opinionist, jëm opinionist. Kur dalë në politikë, jëm politikan. Nuk i përzi këto tri gjona. Nuk i përzi. Për ndysh oferta ka pas në për vite për gjitha partive politike. Edhe partisë në pushtet? Edhe partisë në pushtet. Edhe partisë në pushtet. Jo tash kur ka orë në pushtet. Sa ka qenë në opozit? Sa ka qenë në opozit. Edhe partisë në pushtet dhe gjitha partive politike. Nuk kam qenë gati, nuk jam asot gati të lo profesionin të cënë e bëj. Unë jam të undi mirë që tu, bon vakin, fund që aty përfundoj. A flasim për që ta pikrështë të bënë me undi mas mirë, për gazetarin dhe këto gjithë 20 vite, që e di që edhe minutat nuk i kemi për mi folë gjithë shka, por... Unë e bas minutat tu a i shkoj. Por
din më së miri këtë tranzicionin që ka pësu ndoshta gazetaria ndër vite. Edhe pak a shumë Shkorazi e përmend edhe më herët mënyrën edhe formën e debateve dhe gjithçka tjetër. Çka është ajo që të pengon më së shumti që mendon që ka ndryshuar për të keq mënyra e të bërit gazetari dhe ato që mundesh me cilësu që mirë ka bo që ka ndryshuar? E tash, do më thonë, mendoj që në një kohë, tash të mund dukem konservativ e nuk jam as pak. Nuk jam as pak sepse kanë qenë i thorë gjithmonë i mediave të reja, një farë lloj pionieri edhe i gjitha rrjeteve sociale, edhe besoj që demokratizimi i shoqërisë duhet shkoj përtej të drejtës së dikujt për mi tregu kush flet. Pra, unë e besoj në atë fakt. Po unë po besoj që si gazetari, që kemi marrë një minus është, që ka fillu t'ju humbë gazetaria profesionale dhe ka fillu me u rritë ma shumë gazetaria emotive. Pra, sot më shumë po qojnë peshë emocionet se sa faktet. Po besoj që kjo është një transformim shoqëror edhe në që gjithë botën, i cili ka me kalu një fazë. Kosova, fatmirësisht, vazhdon me pas një media shumë të mirë dhe ekstremisht më të mirë se gjithë rajonit. Por që kjo media që e ka Kosova më e mirë se këtë rajoni që e ka të paktën, është duke u mbajtë në disa shtylla. Dhe në kam, s'po më vjen mirë që s'po të ndërtojnë shtylla të reja dhe s'po i pengoj shtylla të reja. Dhe në në isha koni lumë të në momentin kër unë s'kam nevojnë më dalë në televizion, po vjen dikush tjetër. I ri, sëpse unë besoj që gjenerat e reja kanë që ka ofrojnë. Kjo, unë TikTok nuk marrëvesh, po e kuptoj që është një gjenerat e re, që vetëm atje qarkullon, dhe unë përmendoj që ndonëse ne nuk mund po spajtohemi që konsumojnë. Qëfar konsumojnë ata, ndoshta ajo që është e ardhme e shoqënore. Fakti që ju keni edhe... Sa po shef gazetaria me konë edhe ma e fort, gjithësysh. Edhe unë i marrë edhe merit atë e fajnë në që ka qenë e fort dhe që së është qenë fort. Ju keni edhe një medium të shkruar, një prej mediumeve që ka kriju për një kohë shumë të shkurt besueshmëritë të lexuesit. Edhe keni edhe një ekip prej të rinjësh të cilët janë pjesë e Blicit. Dhe kjo më ndëlidh mandej tek kjo fryma e re e gjeneratës. Kanë mësua ta më shumë apo dhe ti nga pak? Unë e ma shumë mësoj për tyre në kuptimin e disa... Dëgjëm, unë e për cilë e vetë trendet. Nuk është që, si me thonë, jëmë një gjeneratë e cilë atash është e ngulfatur në të kaluarën e ti. Për kundra zi. E shoha vetëm të ardhëm. Por natyresh që mësoj shumë për tyre, po edhe ka njëherë mundohemi o jep ato tradicionalin nga gazetaris, për shembol, pa një dy vjetë, o pa ta hje ka të Google Analyticsin, se kënë t'ju më tranu, t'ju qitë gjithë shka me Google Analyticsin, që këshu s'o po shikon, a hje ko më vlo njëherë, s'pe këshu jëmë që po shikon, se dim që adojnë qëtëtarë të Kosovës, dhe vazhdojmë tutje. Gazeta Blic është themelu, shkurt, së më duhet me thonë, dhe këta nuk për e marë si shembut që ne kemi bo si staf diçka. Veç, po du mi jo jep rinis Kosovare një bindje që qaj medium, është të melu pa asë një cent, është zhvillu pa asë një cent, është rrit pa asë një cent, dhe jo vetëm sot, po që 3-4 vite, i punësën bi 20 persona, ka njëherë në konë pak ma shumë, ka njëherë në konë pak ma pak, personat e cëtë paguën me regull, me orarën e tyre, dhe po du mi jo thonë, kur qysh nuk gudzon askush me ndalë një ide për faktin që s'ka financim. Ideja që ka financim nuk është ideja vlefshme. Ideja që s'ka financim, ajo është të kjo nuk o konë. Nga këna qelë për talë, nuk këna zhvillu botën. A me rogë shdo mujnë për talë? Po i marë, po natyrisht që i marë, se që ato e kom burim të jetës, burim të jetës për pos faktit që danë debate politike dhe për që në pagu, marë edhe unë pagë dhe marën gjithë tjerë të pagë. Ka një herë, stafit ja uqesim ma herët se si në bjetë gjitha mjetët se më varemi komplet nga marketingu, s'kam bo, po në regull jemi shumë i lumëtur që e konë ndërtu një vend ku punojnë shumë të ri edhe të reja e një pjesë e tyre gjatë asaj kohë ka lëviz dhe ka ndalë dhe di ka për para. Mas shumë të jemë gëzën kërë më thojnë e këmë gjithë një punë më matë mirë, më një rogë matë mirë. Sa atër me ndoj që kemi bo di shka. Pra, jënë zhvillu njerëzit që mund të levizin. Nuk mund ndalët ajo, asë mund janë ndalë askujt, po gëzona shumë po më thonë, e kom një ofertë matë madhe, matë mirë, dhe një vend punës matë mirë se që e kom të te, se që atëherë kena ndërtu diçka dhe aty kemi ndërtu gjithë,
dhe vetën. Po nuk bën ndalemi. Ideja 1 milion shë nuk nis me 1 milion. Dhe kjo s'është. Okay. E nis me 0. Kek startë e nis gjithë shka. Me i bur 1 milion. Qaj 1 milion shë i parë, thojnë është pak problem, se ta një pibëjsh e dhe tjera. Se di që shë, se di që shë, jën, dhe gjëm, dhe nuk po thëm se di së që shë për mua në kukë. Unë jetoj ekstremisht mirë nga puna që e bëj. Bëj një jetë jashtëzakonisht mirë, unë kisha pas shef me ndërtu një Kosovë, ku të gjithë bëjmë jetë të mirë. Për ndryshe, milionat nëse vinë mirë, nëse zvinë, kur që kërkujtë fantazia me dhe me to dhe pa to. Asret, paraqitje televizive gjithmonë, sidomos prej femrave, për shkak të natyrës, por të gjithë i kushtojnë shumë rëndësi, besoj duhet kujdese me dhe paraqitjen tonë nga ana veshjes. Ju me shkujtë, a keni hiç problem këtë pjesë? Unë e kam, se unë e përbesojnë kuptimin e kam. Ose ti personalisht, po. Se kam unë e qash problem, se mënyra e përgatitjes të femrave është pak ma e gjatë se e moshkujve. Natyrisht, vetë një prosi procedur është pak ma e gjatë, po ka një herë, është e vërtet që thëmë, ku, qam me vesh sonde dhe bërë debatë. Zdip se menoj që jo veshteme e grave, po koka dhe burave. Jo, është pak kuptimin që unë nuk besoj në pamjen si të vetme. Unë besoj në pamjen e stilit si refleksion i djenjës e ti të brendshme, ma shumë se sa aso qysh të perceptojnë tjertë. Pra dhe në qofë se unë besoj që për të gjitho problem, po femrat i kanë të procedura pak ma gjata. Ju në keni nevoj për grim, për... Po, po, ato djetë, po të veshë e kësha ma tjepër. Na, kena në fundë, qka me veshë, po në fundë fundit dalim edhe me ato, një që nërëm ka bova ki, prej punës, qysh me teshat punës, me dalin debatë, se të shka me bonë, me dhe gazetarë. Po ka një herë të lovë. Ka një herë të lovë. Edhe neve. E vërtet. Së shqipo veshë e mi kesha stadiantë. Jo, jo, mirë, ko gja ka përpare në viteve të fundit. Së shqipo veshë e mi kesha, kena përbalu. Shumë komplimente, Biles. Asre, du të las pak edhe për pjesën e... Folëm për nonën, por du të las pak edhe për babajnë të në të ndjerë. Po. Keni thënë që ka qenë një prej momenteve, ose momenti më i rënd në jetën tuaj dheri sot. Dhe prej ati momenti, po që me vdekjen. Po, po, dhe më thonë, po, është normalizim i vdekje, sepse babaj ka qenë një prej figurave, si më thonë, njerëzit që i kom dash ma shumë, dhe figurave të cati i kom respektu, onë ma shumë. Naturisht edhe pjesë të artë, janë nana gjithë. Po, nëse edhe ajo figurë, si më thonë, shkon dhe ka shku pak më i ri, dhe ka shku pak i papritur, pra ka vdek pak më i ri dhe pak papritur, te e ke endërton një farë poqe me vdekjen, dhe mandej, si më thonë, rrugës ka posë edhe njerës dhe slidhen. Po e thot edhe Steve Jobs dikon në fjalimin e tit njoftë në Stanford që mund përqen shumë. Së është një për njerësve Steve Jobs, udhëheci i Virginit, disa tjerën, disa figura që unë i kom më kanë lënë gjumë një jetën time, në kuptimin edhe më lidhët ka pak. Jeta ka pak. Steve Jobs ka pas thonë që vdekja është, si më thonë, zbulimi më i mirë dhe i vetëm i jetës. Pra, aje thotë kështu, death is single best invention of life, dhe këto e ka ebë një fjalimi në Stanford, një për fjalimeve më motivu se në herë që jënë bo, në kohën kur ka qenë duke u shëru nga kanceri, i cili e shëroj njerë, pas taj e vrau dhe u vrau pak edhe vdekshe dhe inovacionin teknologi telefonve me vdekjen e Steve-it. Po du me thonë që jenë do figura, unë e isha tupënu në IPCO, një ko pauzoha pe gazetaris edhe u merë një ofertë për gazetën Zëri. Dalimi në paga nuk e shumë i madhë, po ma dha dikush një liber, Screw It, Let's Do It. Po është e një oftëre, që është po marrë me shefi i Virgin Galan, këti ka e përcjes gjithë ka rrete sociale e Virginit, edhe kur zdisha motë që ka me bo, thash, okej, Screw It, Let's Do It. Hajde me bojmë. Kjo ka qenë motë e ja kur ke vokalinë. Edhe shkova atje se me bo, do gjona, mi menu, ekstremisht thellë, thjesht s'leviz mo heqë. Kështu që po, baba ka qenë, dhe unë po besoj që nuk jam i vetmi, që kur t'ju des, qofte dhe kafshë, që e donë shumë. E bën një po që me vdekin edhe pëshe, që vdekja është proces i natyrshëm. Dhe prandaj blerona, edhe kjo e kemi një përgjigje, a friksohësh? Jo, se s'kam frikë ka vdekja. Cilin vërtit ke marë mëste për me prej babit? Besoj që një pjesë të madhe tyre, edhe që ta që jam i drejt për drejt, edhe këtë që jam i ofert me njerëzit, nuk bëj
gropa, nuk punoj pas shpinës, mund është me pas problem, te lashe me mu vetëm ftyrë, po mas ftyrës jo. Ti thëm krejt, fatkecish, i mënu të njetën, me nol vetën, mësë mi thonë krejt se ma e letë, po është jeta. Po, prapë, s'po e bindë astriti astritin. Po e bindë veç përkosisht. Kështu që në regull jam, e konzderoj jetën tem, dejtash, ma të mirën që unë këmujt me bo. Kërë jemi nga, po flasim tash për jetën, kështu ma personale, ako nëj dashuri, ose në qëfar status e kemi astritin? Astriti është vazhdo me qenë... Se në Facebook nuk del ke aty status e tash të slajbe. Ja, astriti vazhdo me qenë single, është i rëthun për njerëzve të dashur edhe për njerëzve që i dënë. Dhe fatkecisht, fatmirësisht, jo fatkecisht, së është gjipëse thash fatkecisht, fatmirësisht së më ka mungu dashuria njetë astriti. Bukur shumë. Du të flasë pak edhe për Prishtinën edhe për jetën e natës, se në fillim të që edhe ki qef me jetu, edhe me jetu mirë, edhe me bo... Po, jetoj, edhe s'u vjen turp me jetu. Me bo qef, edhe kjo vrejhet qartë, sëpse... S'u vjen turp. Jeni person publike, edhe ndonjë në për jetë sociale, shpesher momente me shusnin e uj, në përdaljet tua. Sa të ofron Prishtina, ose sa ta përmbush Prishtina që atë dëshiren për me u knoqë edhe me pas një jetë natës të mirë? Dëshira jem, dhe më thonë, realisht, që kam bënë mu, unë jem nuk duke më ndoshtë të plësysh, po jem person i cili shion jetën me të tjerët. Pra shion jetën me shoqëri. Dhe jeta me shoqëri nën kupton që i kupton nën kupton daljet. Tash sa e knaqë Prishtina. Unë mendoj që Prishtina, nëse ne këshim dashtë gjithë, kishë mujsh me shumë më qenë, me qenë shumë më shumë, edhe në jetën arktuse edhe të natës, së që është sëtë. Kam frikë që Prishtina ka shku duke bë ma pëk Prishtin, ndërko që mundot me qenë ma shumë. Kam përshtypjen që pak kemi mbetë më rapa. Pak kemi mbetë. Kam përshtypjen, jëm shumë i knaqën, natyrisht, por e kam përshtypjen që pak ka një dekulturalizim të vogël. I cili nuk është në përputhje... A e këtë detektu arsyen, në përshkoqet? Për nga për nga vjen kjo? Shumë problem me bo. Prishtina është e mushur me njerëz që vinë nga të gjitha vendet dhe të cilët janë kozmopolit. Dhe Prishtina nuk ka nevoj me frimu, me jep kaq shumë frim provincialit që nuk është shumë, kur ka kaq shumë kozmopolitanizm mbra nësaj. Ka ekstrem shumë. Dhe ka kozmopolitanizm shumë më të madhë se Tirana, e cila është një metropol provincial, nërsa Prishtina, si me thonë, nuk kjo ka e jep të vetën që... Brumin që e ka, nuk po e jep. Dhe Prishtina, më falni që për ju themë, Shqiptarët e Kosovës jënë shqiptarët me të eduar, me kozmopolit që i kanë në brenda shqiptarëve. Pik, Prishtina nuk është sot refleksionit tëre. Okej. Si pas me e. Si pas jush, okej. Por unë dijem shumë mirë në këtë. Dijem shumë mirë dhe prapë e shionë edhe... Dijem shumë mirë, po e di që ka ma shumë në Prishtinë. A cukë shpirti që ta japë, ato ja marim Prishtinë. Ka ma shumë në Prishtinë, sësa që e jepë Prishtina. Ato pë Së për kuptaj, bomba ki i kemë fajt edhe natë debatëve. Ose na duhet me ditë me nëzirë që ato matë mirën për Prishtinës. Bomba ki i kemë fajt edhe natë debatëve që së pojithojnë për gjithë mirë, së është një. Me ilion pak ma qitë, me ilion me dalë ma shumë e bunaj mua betë tjetër, por gjithëse i kemi qashtit politike të vendit që duhemi me i për cilë. Ose ke shumë knaci që të pata asat, falem dirit shumë për pohën. Ke shumë knaci që ke shumë këtu, të uroj shumë suksese, jeni gazetare me përvoj, edhe një mdi shumë mirë që jam në një studio televizive, në një emision, i cili nuk është i natyres të emisionet fëmija, por e di që e kam përbal një udhetse, e cila është profesioniste, dhe nuk kam asë një frikë se qa dhe të më pystë. Në felim dire shumë për kohën, knaci. Ishtë dashur të shkojmë me marketingun dhe këtë jemi më pas me Misafirin tjetër.